kam do të lutem? Unë jam Togjer Latif Hoxha, shef i sektorit operativ të pranë stacionit policor në përmbishyrët Kufirit, ndryshe njohur si via Gjelbër Kufitare. Çfarë ka ndodhur dje në orët e pasdites në vijën Kufitare Vërmic? Konkretisht dje me datën 25 maj 2023 rreth orës 11 kemi pranuar informacion nga drejtori i drejtorisë rajonale të policisë kufitare Perëndimi Gjakov Kolonel Nezhmi Krasniqi, i cili ishte në lidhje direkte me drejtorin e policisë Qarkut Kukës, se në drejtim të territorit të Kosovës janë disa persona, 6-7 persona, dy shohet që janë armatosa dhe në të ardhë duke ardhë në drejtim të Kosovës. Është formu dhoma komanduse për të dy drejtorit, të cilet kanë marrë komandën e ullheqes, në janë saktu detyrat mua si komandant i pikës kufitare të Vërmicës Vijës Gjelbërt dhe komandantit të pikës kufitare të Morinit, zotriot Medat Sinoni, që jemi ozur që të udheqëm operacionin në teren. Operacionin është udheqëm në teren nga ona jonë dhe nga ona policisë shqiptare. Informacionin është i tilë që policia shqiptare ka pranu informacion të bazuar se në drejtim të Kosovës janë personet e cekur më lartë si të armatosë, në dy shohët janë shtetas nga lindja e mesme, në mesin e tyre është edhe personi kyç, i cili për organet shqiptare dhe për hetimet e organet kosovare është i njohur, për shkaqet hetime nuk mund të japim detajet e tij. Në momentin e daljes për patrullë policore nga SPMK Vërmisa, në vijën kufitare Kosovë-Shqipëri, personat e dyshuar kanë pas pamje vizuele ndaj policisë tonë edhe në atë moment kanë fillu edhe gjujtet. Është gjujtë mu në vijën kufitare. Distanca 50 dhe 100 metrë, më thonë, në vijën kufitare, në pjesën shqiptare. Ka pas gjujtë nga lojët e armët të ndryshme, nuk kanë mujtë të më identifikuzë. Mirë po kanë qenë gjujtet të ndryshme. Do të nuk ka është përdor vetëm një orë, po ka pas të dharën tjera. Saksisht sa persona kanë qenë dhe a kanë qenë grup i struktuar kriminal që koordinonin levizjet në vijën e Gjelbërt apo thjesht kanë qenë emigrant? Si pas policisë shqiptare, cilë kanë qenë për cilë e tynë nga drejtoria e policisë Qarkut Kukës, departamenti i jetime, kanë qenë grup i organizuar. Personi cilin ata i kanë shenimet, ka qenë edhe maherat i përpunum në atë kuptimin nga policia shqiptare, si dhe nga policia kosovare. Do të ka qenë edhe i arrestu. E zëtë Hoxha, ka qenë duke i pritur ndë një automjet këtu, keni arrit verifikoni diqka? Jo, në momentin e reagimit tonë, si që duke të pala price, është, në e qujmë ashtu është avullup nga tereni, pala arset në këtë rast, personat që kanë qenë duke ardhën, momentin e takimit vizuel me policinë kosovare janë kthy prapë në drejtim Shqipërisë dhe aty kanë filluar gjujtet. Siç duket, pa mundësi për më futë Kosovë, edhe në pa mundësi për më kthy prapa nga policia shqiptare për secilit që ishin prapa, ata kanë përdorur gjujtet për friksim tonin apo diçka tillë që me janë ndalur dikush. Janë ndalur, në momentin e parë janë ndalur tre persona, kanë rezultuar sirian. Kjo ka ndodhur diku ndalimi i tyre ka ndodhur rreth orës 12. Nga ana policisë. Nga ana policisë Shqipërisë, se në Kosovë nuk kanë mundur të vinë në asnjë formë, do thotë, ne kemi bllokuar pjesët, janë këtu si prapa nesh si pjesët malore në atë pjesë, edhe kur kanë mbrimë në një vend ku është pothuajse e pamundur me kalon kom atërin këtu në territor Shqipërisë, edhe aty policia shqiptare ka kap 3. Katër të tjerë kanë arritë më ikë në pjesën e sipërme, në atë pjesën e vështirë malore. Është krejtë tereni në të dy anë, në anën tonë nga policia kosovare, në anën e Shqipërisë nga policia shqiptare. Në pjesën e Shqipërisë kanë qenë të përfshin të pothuajse të gjitha njësit policore për kace, duke përfshin edhe policinë, ne e qëjmë kënanëshi, me qenë policorë, ka qenë departamenti jetime Shqipërisë, kanë qenë edhe polici civil nga shqiptarë, kurse nga pjesa jonë kemi qenë ne, Vërmica të dy pikat, dhe kemi kërku përforcimin e njësinë speciale prezente, domethënë njerëzë prezente, kanë ardhur dhe ata kanë qenë këtu. Kreja terrenit nga ona jonë është bërë prej policisë shqiptare. Në momentin e kontaktit me policinë shqiptare në Kufin, vi aty, kemi vazhduar pastaj krerjen e terrenit edhe në pjesën shqiptare, diku 200 deri 300 metra në territorin e Shqipërisë, në brendësi territorit të Shqipërisë. Ma vonë, në orën 16:45 minuta nga policia shqiptare kemi marr konfirmimin se janë arrestuar edhe të tre persona të tjera. Na tregu pak për ku ka ndodhur kjo. Me që jemi këtu mbrapa. Shkurtimisht, si quhet pjesa? Pjesa ku e vrem është vrojtore, është pjesa. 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 Kiçet
Pjesa sipër, nënën e majtë tonë, është vërëjtore, kjo është pjesë Kosovare. Vërëjtoreja është e policisë të Kosovës. Në Luginën, është në Luginën, në krahën e majtë, vërëjtores është pjesa kufitare ku kufizohet Kosova me Shqipërinë, via kufitare. Për gjitha e Luginë, si shkon duke unë gjitër për pjetë, derin majtë atje vërëjhet që është Luginë, është kufi, via kufitare. Vendi i gjujtës është në para fërsit në vi aerore 100 metra prej vërëjtores. Aty është gjujtë. Fillimisht është gjujtë diku nështë 150 metra, mirë po kur kanë tentu me ardhë, tamam, te via kufitare, unë personalisht kam qenë në pjesën sipër kësaj vërëjtores, edhe 100 metra më lartë, në atë bregut lartë, unë e kam pas diku distancën para fërsit gjujtës ty në 70-80 metra. Nështë ka gjujtë fillimisht? Jo, kanë gjujtë ata, vetëm ata. Nga anë e nuk është gjujtë, në anën tonë asë një gjujtë nuk është bërë nga anë e Kosovë. Nga policia Shqipërisë nuk e kam atë. Bëjt e ditur se ka pasur edhe... Janë të shpeshta rastet të tjile. Po, sa rëzikohet jeta e policisë shqiptare pasi të rastet nuk janë rast i parë? Pra 6 muajsh ishte një incident i tjile? Me vetë faktin se me fenomenin e trafikimit me migrant, ne e qojmë ashtu trafikimit me migrant, gjatë vitet fundit kemi ballafaçuar në disa raste, mirë, por nuk kemi pas para disa vitet nuk kemi pas raste të tilla kur është gjujt ndaj neve ose në ne ose edhe ndërmjet veti, nuk ka pas. Për duke filluar nga viti i kaluar, siç duket përforcimi nga policia shqiptare atje i pikav, i ndales, edhe përforcimi nga policia jon ka shkaktuar te palët kushtimisht po them te kontrabandusit, jo edhe te migrantët, se ata të shkretit nuk e bën një gjë të tillë, po kontrabandusit ka shkaktuar një formë ngritje të rrezikshmërisë ndaj neve, domethënë. Kjo ka ndodhur vitin e kaluar, siç do të thëkë edhe rasti që ka ndodhur, mirë, po aty duket se ka qenë diçka mes vete, nuk ka pas gjujtë ndaj policisë. Ky rast ka qenë pak më. Kanë gjujtë direkt në polici apo në ajër apo si ka qenë? Nga pjesa jon, po flas, nuk mundem të thotë në polici kanë gjujtë, mirë, po nuk mundem të thotë që as i përderisa për fatmirësisht nuk ka të lëndum asnjë. Toger, monitorohet me kamera kjo pjesa kufitare e gjelbër? Monitorohet. Të dy anët apo vetëm e Kosovës? Vetëm po polën kosovare më shqiptarisë, s'keni informacion? Nuk kam informacion. Okej.